Britania njoftoi se planifikon që nga fillimi I javës së ardhshme të fillojë shpërndarjen e vaksinës Pfizer-BioNTech pas miratimit të vaksinës nga enti rregullator. Miratimi u bë me procedurë të përshpejtuar. Kjo përdoret për vlerësimin e një ilaçi premtues në një situatë kur nuk e ka kohë për të humbur, por kjo nuk do të thotë që jemi ngutur. Pfizer pritet që gjatë ditëve të ardhshme të dërgoj 800.000 doza në Britani. Deri tani, qeveria ka porositur 40 milion doza të mjaftueshme për vaksinimin e 20 milion njerëzve. Të parët që do të vaksinohen janë banorët e qendrave të kujdesit afatgjat dhe punëtorët e shëndetësisë që kurojnë pacientët me COVID. Të moshuarit dhe ata me sëmundje të rënda vijnë pastaj. Të rriturit e shëndetshëm do të duhet të presin disa muaj. Ende nuk dihet nëse vaksina vetëm parandalon sëmundjen ose nëse pengon infektimin e njerëzve me virus dhe transmetimin tek të tjerët. Egzistojnë shumë sfida për të bindur një publik skeptik. Ka shumë gjëra që ne nuk I dim, pasi nuk ka pasur kohë të mjaftueshme që të vërtetohet nëse vaksinat janë të sigurta. Padyshim që unë dhe familja ime do të vaksinohemi, sepse duhet I kthehemi normalitetit. Edhe vendet të tjera të zhvilluara kanë porositur miliona doza të vaksinës Pfizer-BioNTech. Vaksina e firmës Pfizer kërkon të ruhet në temperaturë minus 70 gradë Celsius, sfidë kjo aktualisht e pamundur për vendet e varfra si Malavia. Pajisjet që përdorin shumë vende, duke përfshirë Malavin, nuk ofrojnë temperatura ultra të ftohta, ndërsa ne po bëjmë vlerësimet, ende nuk dihet se cila vaksinë do të vijë. Dy vaksina tjera të prodhuara nga firmat Moderna dhe AstraZeneca njoftuan gjithashtu rezultate të suksesshme në provat e tyre. Përdorimi I tyre në Amerikë dhe Evropë pritet të miratohet këtë muaj. Nga pranvera mendoj se do të jemi afër kthimit në normalitet. Nuk pres të arrihet normaliteti, por do të jemi rrugës. Unë mendoj se pjesa tjetër e botës mund të pres vaksina tjera që mund të jenë të dobishme, dhe ndoshta mund të shmangim vaksinën që ruhet në temperaturat të ulta. Rasti I parë me koronavirus është identifikuar në Wuhan të Kinës në dhjetor të vitit 2019. Në më pak se 12 muaj janë krijuar disa vaksina të reja me një shpejtësi të paparë. Duket se bota tani është në një pikë these me pandeminë.